Përshëndetje shikues të nderuar, po ndiqni edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Nesër përmes një videokonference në organizimin e Bashkimit Evropian mbahet samiti i Zagrebit, ku do të marrin pjesë liderët e shteteve anëtare të BE-s si dhe ata të Ballkanit Perëndimor. Pjesë e këtij samiti do të jetë edhe presidenti Hashim Thaçi, i cili do të kërkojë nga Bashkimi Evropian hapa sa më të shpejt drejt liberalizimit të vizave. Për të mësuar më shumë për agjendën e këtij samiti, do të lidhemi tani drejt për drejt me korrespondentën tonë në Bruksel, Gjeraqina Tuhina. Gjeraqina, përshëndetje, nëse më dëgjon, çka do të jetë në fokus të samitit në të nesërm të Zagrebit? Përshëndetje, atëherë samiti i Zagrebit i planifikuar që të mbahet në kryeqendrën kroate megjithatë për shkak të rrethanave të shkaktuara rreth pandemisë COVID-19, do të mbahet në format të videokonferencës dhe porosia kyçe do të jetë perspektiva evropiane për shtetet e Ballkanit Perëndimor, mirëpo në deklaratën përfundimtare do ketë kërkesa konkrete ndaj liderëve ballkanik, sidomos ato që kanë të bëjnë me luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, por edhe vërejtja e veçantë do t'i kushtohet keqpërdorimit të mundshëm të masave të jashtëzakonshme gjatë pandemisë për përfitime politike sa i përket vendeve të Ballkanit Perëndimor. Liderët evropian do kërkojnë nga liderët ballkanik që t'i shmangen çfarë do keqpërdorimi gjatë kohës së pandemisë, do të premtojnë ndihmë të konkrete financiare, e cila në kuptim të hollave deri tani ka arritur numrin 3.3 miliard euro, do të paralajmërohet që në vjesht do të dilet me një plan të madh të investimit në Ballkanin Perëndimor, mirëpo do të bëhet ftesë për zgjidhje të problemeve apo kontesteve bilaterale në mes të vendeve në rajon. Siç thash edhe më herët, kjo videokonferencë, formati do jetë në videokonferencë, do të garantoj pjesëmarrjen e të gjithëve, si nga ana evropiane, ashtu edhe nga ana e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Këtu para së gjithash kam parasysh çështjen e Spanjës, është ndërherat e rralla që do merr pjesë në një format BE Ballkan. Kryeministri i Spanjës, në këtë rast Pedro Sanchez, mirëpo pjesëmarrja e tij është realizuar duke pas parasysh të shprehem ashtu disa rrethana lehtësuese të kësaj konference, e cila para së gjithashtu ka të bëjë me një videokonferencë ku nuk do të ketë përshëndetje me dorë në mes të pjesëmarrësve, nuk do ketë fotografim familjar siç është praktika kur ka takime fizike, por edhe nga liderët e Ballkanit Perëndimor është kërkuar që të jenë neutral gjatë paraqitjes së tyre, është kërkuar një prapavi uniforme, mos të ketë simbole shtetërore apo flamuj shtetëror nga ana e tyre gjatë pjesëmarrjes së konferencës, në mënyrë që të sigurohet pjesëmarrja e të gjithëve. Kërkoj falje për këtë pengesë të vogël. Organizatorët e këtij takimi shprehen se do jetë edhe një takim që do konfirmohet perspektive evropiane dhe përkushtim i Bashkimit Evropian ndaj perspektivës evropiane të Ballkanit Perëndimor. Mirëpo çfarë është me rëndësi, se në këtë rast nuk do përmendet antarësimi fuqiplot i të gjithë anëtarëve të Bashkimit Evropian. Ka shtete skeptike të cilat kanë refuzuar që të përkushtohen në këtë moment, mirëpo dhe tërhiqet vërejtja se ky samit nuk ka të bëjë me zgjerimin e Ballkanit Perëndimor, por më shumë ka të bëjë me mesazhe politike rreth një perspektive evropiane. Përshëndetje dhe për bukurozhën e vogël. Po e vazhdoj edhe me një pyetje. Presidenti Thaçi përmes një postimi edhe në rrjetin e tij social Twitter ka thënë se do të kërkojë nesër nga BE hapa sa më të shpejt drejt liberalizimit vizave. Sa jemi afër këtij procesi në kushte reale? Në kushte reale, kur ka vullnet politik, ka edhe mundësi politike që të arrihen këto marrëveshje, mirëpo për momentin çështja e vizave për Kosovën asgjë është pjesë e agjendës. Këtë kanë konfirmuar edhe sot zyrtarët evropian, të cilët merren drejt për së drejti me organizimin e këtij samiti. Në këtë samit natyrisht nuk është pritur që të merret ndonjë vendim, mirëpo dëshirohet që të arrihet një e ashtu quajtur masë kritike e cila do të mundësonte vendimarrjen pozitive në këtë aspekt. Zyrtarët evropian janë të vetëdijshëm se sa e padrejtë është kjo gjë për kosovarët, mirëpo edhe sot ishte një nga konfirmimet se akoma nuk është në agjendë. Gjeraqina, ne të falenderojmë për gjitha këto informacione që na i solle në këtë linjë të drejtë për drejtë. Shikuesve për këtë shqetësim të vogël.
Kur jemi të çështja e samitit të Zagrebit, do të kalojmë tani në lidhje të drejt për drejt me ambasadoren e Kosovës në Kroaci, Gzim Kasapollin. Zoti Kasapolli, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Kasapolli, cila është rëndësia e këtij samiti për Kosovën? Po padyshim që rëndësia e këtij samiti është shumë e madhe për Kosovën, por do të ishte edhe më e madhe po mos kishim të bëjmë me një fatkeqësi e cila e ka kapluar gjithë botën, atë të Covid-19, dhe fatkeqësisht i gjithë fokusi edhe i samitit të Zagrebit është orientuar ka menaxhimi i kësaj krize për vendet e Bashkimit Evropian, por edhe ato të Ballkanit Perëndimor. Për Kosovën pjesëmarrja në këtë samit është shumë e rëndësishme dhe kjo është konfirmuar edhe nga institucionet relevante evropiane që Kosova do të jetë përfaqësuar nga presidenti zoti Hashim Thaçi dhe si e tillë do të jap kontributin e vet në këtë samit. Po them edhe një herë, fatkeqësisht fokusi është në menaxhimin e krizës si rezultati i pandemisë së Covid-19. Do të flasim tani edhe për një çështje tjetër. Shumë qytetarë të Kosovës që gjenden jashtë vendit kanë bërë kërkesa për kthim edhe në këtë kohë të përhapjes së pandemisë me Covid-19. Një numër i madh i tyre tashmë u janë drejtuar autoriteteve kosovare me kërkesa për kthim dhe janë në pritje të organizimit të fluturimeve. Ju, zoti ambasador, si e shihni që është situata me bashkëdhetarët tanë, cilët aktualisht gjenden në Kroaci dhe në këtë kohë pandemie? Në fakt, ne kemi bërë të pamundurën që të menaxhojmë në mënyrën sa më të mirë të mundshme këtë krizë, duke pas parasysh që ne jemi ballafaqur këtu në Zagreb jo vetëm me çështjen e koronavirusit, por edhe me një tërmet të cilin e kemi pasur në muajin e tretë dhe i cili ka shtuar panikën e qytetarëve tonë, të cilët aktualisht ndrojnë në Zagreb ose me viza pune ose me leje të ndryshme qëndrimi. Fatmirësisht, ne në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Jashtme kemi arritur që deri tani ti riadresojmë të gjitha rastet emergjente dhe deri në këtë moment kemi arritur që t'i kthejmë në Kosovë diku rreth 200 qytetarë nga Kroacia dhe na ka mbetur tani edhe një numër relativisht i vogël, 80 deri në 100, të cilët fatmirësisht nuk janë raste emergjente dhe e kanë të siguruar mbijetesën, ose punojnë ose kanë qëndrim të përhershëm në Kroaci. Kështu që deri më sot ne kemi qenë, mund të them, edhe fatlum që kemi gjetur edhe mirëkuptim edhe të institucionet e Kosovës për rastet emergjente të cilat kanë ardhur nga Kroacia. Po them edhe një herë, ka qenë një bashkëpunim shumë i mirë dhe këta 200 qytetarë janë kthyer në mënyrën më të mirë të mundshme. Ndërkohë, gjatë kësaj periudhe, a keni pasur kontakte me qytetarët tanë në Kroaci dhe nëse keni ndonjë informacion, a ka pasur qytetarë të infektuar me virusin korona, shqiptar? Fatmirësisht deri më tani nuk kemi pasur asnjë rast të qytetarëve të Kosovës të cilët kanë qenë të infektuar me koronavirus dhe ne për këtë periudhën 2 mujore mund të them lirisht pa asnjë ditë pushimi kemi kontaktuar me të gjithë, jemi përpjekur që të menaxhojmë, thash edhe një herë, në mënyrën sa më të mirë të mundshme këtë krizë, duke i falendëruar edhe bashkëdhetarët tonë të cilët jetojnë në Kroaci, të cilët i kanë hapur dyert të veprimtarive të tyre, të shtëpive të tyre dhe na kanë dalë në ndihmë për të menaxhuar sa më mirë këtë krizë të pandemisë. Ne jemi fatlum që kemi bashkëdhetarë tonë të cilët jetojnë këtu në Zagreb, në Kroaci, dhe të cilët edhe ata kanë bërë të pamundur që të na dalin në ndihmë në këtë fatkeqësi. Zoti ambasador, sa kërkesa kemi pranuar për kthimin e qytetarëve tanë? Sa fluturime gjithsesi edhe janë realizuar deri më tani dhe apritet që në ditët në vijim të ketë kthim të qytetarëve të Kosovës nga atje? Deri më tani ne organizimin e kthimit e kemi bërë përmes autobusëve dhe veturave private. Fati që edhe qeveria Malizi dhe institucionet e Malizi kanë qenë të hapura në këtë drejtim dhe kanë pasur mirëkuptim për rastet tona. Dhe ne deri më tani kemi përcjellur 3 autobus dhe shumë vetura private që e përbën numrin total prej 200 bashkëdhetarëve tonë që janë kthyer në Kosovë. Dhe tani jemi në planifikim dhe besoj që këtë javë do të dorëzojmë listën
po shpresoj të fundit prej 80 deri në 85 qytetarë të cilët kanë shprehur dëshirën dhe janë të detyruar praktikisht të kthehen në Kosovë. Ne presim miratimin e institucioneve të Kosovës dhe shpresoj që brenda një afati të shkurtër kohor ne do t'i kthejmë të gjithë ata që kanë shprehur interesim të kthehen në Kosovë. Tu desha të ndalëm, cilat kanë qenë arsyet e tyre të kthimit? A kanë qenë problem sepse kanë pasur një skadencë vize apo arsye të ndryshme private, le të themi? Ne kemi arritur që në fillim të paraqitjes krizës me pandeminë e COVID-19, ne kemi arritur që të realizojmë një marrëveshje me institucionet e Kroacisë që të gjithë atyre që ju skadojnë vizat, ty lejohet qëndrimi në Kroaci dhe që të mos kenë kurrfarë penalizime në momentin e largimit nga shteti kroat. Dhe për këtë kemi arritur këtë marrëveshje. Shumica prej tyre, më thashë edhe një herë, që kanë pas frikë edhe nga tërmeti i cili ka ndodhur, tërmetet, mund të them shumë të cilat kanë ndodhur në Zagreb, dhe për shkak të panikës kanë kërkuar që në mënyrë të menjëhershme të largohen nga Kroacia. Pas shqetësimit, ata kanë vazhduar shumica prej tyre punën dhe nga 700 kërkesa të cilat i kemi pasur në fillim, po them në ditët e para të tërmetit dhe të Covidit, ne kemi arritur që deri tash t'i largojmë 200 dhe ka mbetur rreth 80 apo 85 tjerë të cilët dëshirojnë të largohen, kështu që numri në total është në 300. Cilat janë implikimet për rastet që dëshirojnë të kthehen në Kosovë, zoti Kasapolli? Po shumica prej tyre janë raste të cilët ju ndërpret edhe kontrata e punës, janë raste kryesisht të punëtorëve të ndërtimtarisë, e cila normalisht ka qenë shumë e afektuar edhe këtu në Kroaci, dhe ata nuk dëshirojnë të presin për zgjatjet e kontratës, po me përfundimin e kontratës dëshirojnë të largohen nga Kroacia dhe të kthehen në Kosovë. Po them edhe një herë, nuk kemi raste sociale emergjente të cilat janë paraqitur në fillim të pandemisë, të cilat jemi përpjekur në mënyrë maksimale që t'i menaxhojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Zoti Kasapolli, ne të falenderojmë për këtë linjë të drejt për drejt dhe për gjitha informacionet nga Zagrebi. Falenderoj dhe juve. Dhe të kalojmë tani me informacione nga COVID-19. Kosova përshkon drejt mposhtjes këtij virusi, pasi të hënën në mbrëmje vetëm 4 raste kanë rezultuar pozitive, ndërsa 22 janë shëruar. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike njofton se janë testuar 254 mostra të marra nga klinika infektive dhe gjurmimi i kontakteve në terren. Ky institut ka konfirmuar se 4 raste të reja janë raste kontakti, 2 prej të cilëve nga komuna Mitrovicës dhe nga një në komunat Rauvez dhe Prizren. Ndërkohë, instituti ka treguar edhe për 22 të tjerë të shëruar, gjë që në 403 numrin e përgjithshëm të shëruarve. Që nga përhapja e pandemisë në Kosovë deri më sot janë infektuar gjithsej 855 persona, prej tyre janë shëruar 403, ndërsa 26 persona kanë humbur betejën me COVID-19. Në klinikën infektive të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, sot janë të hospitalizuar gjithsej 33 raste me COVID-19 pozitiv, ndërsa sot lirohen 2 pacient të shëruar. Nga 33 pacient me COVID-19, 26 raste janë në gjendje stabile. Në mjekimin intensiv të klinikës janë duke u trajtuar 2 pacient në gjendje të rëndë, që të 2 pacientët kanë sëmundje kronike të veshkave dhe janë në dializë. Në klinikë janë gjithsej 5 pacient pozitiv të cilët janë në dializë, e cila është duke u realizuar në repartin e klinikës. Prokuroria Themelore në Prishtinë ka njoftuar se ka filluar hetimet për zbardhjen e plotë të vdekjes së 26 vjeçarit. Rasti tragjik që ndodhi të dielën në qendrën e studentëve ka tronditur gjithë vendin. Agon Musliu është 26 vjeçari nga Livoçi e Epër Migjilanit, i cili humbi jetën pas rënjes nga kati i 4 në qendrën e studentëve në Prishtinë, ku ishte vendosur në karantinë. Babai i tij, Naim Musliu, në një intervistë për Rtk për vdekjen e Agonit bën përgjegjëse institucionet e vendit.
Komisioni për Shëndetësi ka diskutuar për masat të ndërmarra nga Ministria e Shëndetësisë dhe kësaj konstatimet të gjykatës kushtetuese për aplikim të masave. Pas mbledhjes, deputeti i VV-s Fitim Uka tha se gjykata kushtetuese nuk ka gjetur asnjë shkelje që ka bërë Ministria e Shëndetësisë me vendosjen e masave për kufizimin e lëvizjes gjatë pandemisë. Uka tha se mbështesin një formim të tillë të një komisioni parlamentar për hetimin e rastit të 26 vjeçarit, i cili vdiq më parë në qendrën e studentëve. Humbjen e jetës së 26 vjeçarit nga Gjilani, që edhe ditën e djeshme, por edhe sot është tentu me u politizu skajshëm. Dhe ajo çfarë ne kemi bërë thirrje si deputet lëvizjes vetëvendosje është që të mos bijem ndesh me rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, që të mos bëjmë publicitet të detajeve të këtij rasti, sepse kjo mund të nxjisë edhe raste të tjera si rezultati asaj që njihet si modelimi i vetvrasje. Kështu që kjo ka qenë thirrja jonë që e kemi realizuar në kuadër të mbledhjes së sotme, por natyrisht ajo që ne e kemi theksu dhe ritheksu disa herë në këtë mbledhje të komisionit ka qenë një hetim i pavarur. Ajo çfarë ne ftojmë është që prokuroria të merret seriozisht me këtë rast, ta trajtojë si prioritet. Dhe gjithashtu ju kemi kërkuar edhe kolegëve të tjerë të komisionit që në rast se duhet të ndjekim të gjitha procedurat e mundshme ligjore, që të kërkojmë raportim të detajzuar prej Ministrisë së Shëndetësisë dhe kësaj edhe prokuroria por edhe organet tjera të nxjerrin para drejtësisë dhe të japin llogari ata të cilët kanë treguar neglizhencë në këtë rast. Partia Demokratike e Kosovës nëpërmjet deputetës Eliza Hoxha kërkoi sot formimin e një komisioni hetimor parlamentar për rrethanat e vdekjes së të riut nga Gjilani që ishte vendosur në karantinë në qendrën e studentëve. Dokumentet e publikuara në media për korrespondencën e bërë me ambasadën e Kosovës në Gjermani dhe qendrën operative emergjente në qytetin e Gjilanit dëshmojnë se ministri i shkarkuar Vitia dhe persona përgjegjës për karantinën kanë qenë dieni për problemet shëndetësore të riut Agon Musliu tashmë të ndjerë. Pra, institucionet shtetërore do të duhej të kujdeseshin për të riu 26 vjeçar. E ato kanë kryer një akt të rënd neglizhence e papërgjegjshmërie që ka quar mandej deri tek tragjedia e vetvrasjes. Ato fakte gjithashtu tregojnë se ministri i shkarkuar i shëndetësisë në konferencën e shtypit dje nuk e tha të vërtetën. Po ashtu, tashmë kanë dalë fakte të shumta bindse se karantina është menaxhuar keq dhe se ka pasur abuzime të rënda për sa i përket trajtimit në mënyrë selektive të qytetarëve të riadhesuar. Shumë qytetarë të riadhesuar që do të duhej të ishin në karantinën e qendrës studentore janë privilegjuar duke u lejuar që ta shmangin karantinën ose të largoheshin para kohe prej saj. Nga ana tjetër, shumë qytetarë fatkeq e të pafuqishëm, sikurse Agon Musliu, që nuk kishin lidhje politike, autoritet apo pushtet, u detyruan të qëndrojnë me dëmos në karantinë. Duke patur parasysh rëndesën dhe seriozitetin e ngjarjes dramatike të ndodhur, si dhe përgjegjësitë e mëdha të institucioneve shtetërore që kufizuan lirinë e tij e që do duhet të përkujdeseshin për të, Grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës propozon krijimin e një komisioni hetimor parlamentar të posaçëm. Nga koha e fillimit të pandemisë në Kosovë, jo vetëm stafi mjekësor që ka qenë i angazhuar maksimalisht, por janë edhe pjesëtarë të uniformuar, të cilët kanë qenë në krye të detyrës. Madje në këtë periudhë, policia e Kosovës ka punuar me orar shtesë. Për të na njoftuar lidhur me gjendjen e pjesëtarëve të policisë së Kosovës, të cilët kanë qenë të infektuar me COVID-19, tani do të lidhemi drejt për drejt me Baki Kelanin, zëdhënësin e policisë. Zoti Kelani, përshëndetje dhe faleminderit për këtë linjë. Përshëndetje dhe juve, faleminderit për inkuadrimin. Zoti Kelani, cila është gjendja shëndetësore aktuale e pjesëtarëve të infektuar me COVID-19? Fatmirësisht, gjendja e zyrtarëve policor, të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, është e mirë dhe stabile.
Ashtu që kemi bërë të ditur deri në këtë fundjavë që lëm pas, kanë qenë të evidentuar 11 raste të zyrtarëve policor, të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. 2 prej tyre që kanë qenë të parët se informacione ku kanë rezultuar pozitiv, tani më janë shëruar, do të testet e tyre kanë rezultuar negativ, dhe mund të themi që janë 9 raste që ende janë aktiv me COVID-19. Mirë po, bazune për cilën e situatës dhe shëndetit tyre, nga Drejtoria e Shërbimeve Shëndetësore, cila është në kuadër të Policisë së Kosovës, kemi informacione zyrtare se gjendja e tyre është e mirë, janë të vetë karantinuar, shumica prej tyre në shtëpi, dhe fatmirësisht presim që shumë shpejt edhe ata të rezultojnë. Të ndërruar shikues, do të presim për pak qaste, apo do të lidhemi përsëri me zotin Kelani. Zotin Kelani, po dëgjohemi tani dhe ju kemi në kuadër. Mund të vazhdoni. Po them fatmirësisht në bazë informacioneve që kemi nga shërbimet shëndetësore, gjendja e tyre është stabile dhe presim që edhe ata në testet në vijim në kohën kur pritet i bëjnë, të rezultojnë edhe ata negativ dhe t'ju kthehen të tyrave. Zoti Kelani, nëse mund të flasim pak edhe për rastin e rëndë tragjik që ndodhi një ditë më parë, ku 26 vjeçari Agon Musliu nga Livoqi i Gjilanit u hodh nga kati 4 të qendrës së studentëve ku po qëndrojnë të karantinuar të kthyerit nga vendet e ndryshme evropiane. Cilat janë informacionet tuaja lidhur me këtë rast tragjik? Po ne kemi bërë të ditur zyrtarisht informacionet rreth rastit të cilësuar si vdekje e dyshuar. Ne si polici në momentin kur kemi pranuar informacione kemi marrë veprimet tona policore, ato për të cilat edhe jemi të mandatuar me ligj, dhe siç e kemi bërë të ditur trupi i pajet është dërguar për obduksion. Kështu që presim që të gjitha rezultatet që dalin edhe nga obduksioni edhe nga hetimet që janë të kyçura, të presim se çfarë do rezultojnë ato. Deri në këtë fazë, ajo që është bërë publike dhe është ditur deri tani, është ato që ai kemi thënë, se policia e Kosovës është duke trajtuar si rast në bashkëpunim edhe me organet e drejtësisë, dhe me që jemi në fazë të hetimit të këtij rasti, ne nuk dëshirojmë që t'japim ndonjë koment apo informacion shtesë, kështu që pritëm gjitha rezultatet zyrtare që të vinë dhe pastaj ne t'japim informacionet zyrtare. Zoti Kelani, ju realisht në këtë periudhën 2 mujore keni punuar dhe me orar të shtuar dhe realisht po vazhdoni ende të punoni me këtë orar. A mund të na thoni cilat kanë qenë sfidat me cilat juve ju është dashur të përballeni më së shumti? Po e dini që tani që një kohë gjatë për kur është faqë rastet e para të pandemisë, ne si Policia e Kosovës kemi qenë pjesë e artimit të urdhit operativ për të bërë përgatitjet tona policore në mënyrë që të dalim në zbatim të vendimeve të institucioneve që kanë marrë vendimet për pandemi dhe varësisht prej nevojave dhe situatës në terren që janë shfaqur, ju e dini që ka pas vendime të ndryshme, disa zona apo komuna kanë qenë të karantinuara, disa jo, dhe varësisht prej situatës, prej rrethanave dhe vendimeve që kanë qenë, ne kemi angazhuar personelin policor. Është e vërtetë që zyrtarët policorë kanë punuar në një orar prej 12 orëve dhe ende vazhdojnë që të punojnë në një situatë të tillë prej 12 orëve, që do të thotë se puna e zyrtarëve policorë nuk është ndërprerje në orar të shkurtuar, sepse tani edhe me këto vendimet dhe masat e reja, personeli policor duhet të jetë i angazhuar në mënyrë që të arrijë të kryejë detyrat e veta dhe të vazhdojmë të mbajmë situatën më shumë nën kontroll, sepse e dim që jemi të angazhuar, kemi vullnetin dhe angazhimin që të arrijmë që me punën, prezencën tonë të ndikojmë në parandalimin e përhapjes së mëtejme të këtij virusi. Ndërkohë, zoti Kelani, edhe një pyetje, sapo i respektojnë qytetarët rekomandimet e vëna nga Instituti i Shëndetësisë Publike në Kosovë dhe apo shqipton Policia e Kosovës dënime për mos respektim të masave? Cilat janë gjobat konkrete të këtyre personave të cilët nuk i respektojnë këto masa? Unë duqa të adresoj një falënderim gjithë qytetarëve që me të vërtetë janë treguar mjaft matur në respektimin e vendimeve të institucioneve kompetente dhe njëkohësisht edhe bashkëpunimin që kanë treguar edhe me Policinë e Kosovës edhe në këtë kohë pandemie.
Ne si polici që nga fillimi i marrjes së vendimeve nga institucionet kompetente kemi filluar, nëse mund ta them, me 2 apo 3 faza. Fillimisht i kemi njoftuar qytetarët mbi vendimet që janë marrë, sepse ka qenë një kohë paksa e shkurtë që të arrijnë informata e plotë tek qytetarët për shkak të situatës dhe rrethonave që janë krijuar nga kjo pandemi. Dhe pastaj kemi shkuar me dhënien e vrejtjeve, ku mund të them për këtë periudhë kohore janë dhënë mbi 9000 vrejtje tek qytetarët që të lidhen kryesisht me respektimin e vendimeve të institucioneve për pandemi. Mirë po, si fazë e tretë kemi shqiptuar edhe gjoba ndaj një pjesë të caktuar qytetarëve që nuk kanë respektuar këto vendime, por që fatmirësisht nuk ka qenë një numër, ta themi, i lartë krahasuar me periudhën e gjatë kohore. Mund të them që dikon deri në këtë fazë janë shqiptuar dikon rreth 1179 janë hapur në fakt 1179 raste ndaj dikon 2098 personave. Që do të thotë raste këto që kanë bëjmë me mosveprim sipas dispozitave shëndetësore gjatë pandemisë. Pra raste të cilat policia e Kosovës i hap sipas kodit penal. Mirë po që nga data 15 e muajit kaluar, me vendim të ministrisë kompetente, është fillu edhe shqiptimi i kundërvajtjeve administrative nga inspektorët sanitar, pjesës cilës është edhe policia e Kosovës në aspektin e dhënies së asistencës ndaj tyre. Zotë Gilani, ne të falenderojmë për këtë paraqitje dhe për kohën tuaj dhe për gjitha këto informacione që na i solle nga policia e Kosovës. Faleminderit edhe juve, kërkoj falje në aspektin teknik se ka dhe thirrje tjera dhe institucione tjera apo mediume tjera që kërkojnë informacione të tilla, kështu që kërkoj falje për këto lëvizje ndoshta jashtë kohës. Faleminderit juve, Zotë Gilani. Tani do të kalojmë në një lidhje tjetër të drejtë për drejtë, do të flasim lidhur me rastin e fundit të vdekjes së 26 vjeçarit nga Livoçi i Gjilanit dhe vendosjen e të kthyer në karantinë. E kemi në linjë të drejtë për drejtë deputetën e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, zonjën Time Kadriaj. Zonja Kadriaj, përshëndetje dhe faleminderit për këtë linjë. Përshëndetje edhe për ju. Zonja Kadriaj, si e keni parë gjithë menaxhimin e situatës me COVID-19 nga institucionet e vendit? Ne gjithë kemi besu në institucionet dhe kemi mendu që pandemia po menaxhohet ashtu siç duhet, apo sipas rekomandimeve që i ka dhënë Instituti i Shëndetit Publik. Unë du të bëj një falënderim publik për gjithë profesionistët e Institutit të Shëndetit Publik, po edhe mjekët e infektivës dhe gjithë kuadrat mjekësor kudo që kanë punu dhe që kanë qenë në ballë të detyres në menaxhimin e kësaj pandemie. Dhe ndërkohë ne kemi pasur se diçka ka eskaluar dhe ky është rasti i fundit që ka ndodhur ose skandali që ka ndodhur në qendrën në karantinën që është vendosur në qendrën e studentëve. Ne kemi pas si deputet, kemi pas shumë telefonata nga shumë qytetarë të Kosovës, të cilën janë këtu dhe kanë qëndruar me ditët tona në karantinë. Dhe unë kam menduar që kjo është e drejtë, sepse ashtu kanë qenë të përcaktuara rregullat se çdo qytetar që kthehet nga jashtë Kosovës të qëndrojë 2 javë apo 3 javë në karantinë derisa të konfirmohet se a janë të infektuar apo nuk janë të infektuar. Dhe nga qytetarët kemi marrë informacione se kjo nuk po respektohet, domethënë dikush po qëndron, ndërsa dikush nuk po qëndron në karantinë. Dhe mendoj që këtu ka pas një shkarje apo ka pas një abuzim në këtë drejtim, duke u liruar disa dhe duke qëndruar disa të tjerë. Ne nuk kemi kundër që janë liruar, kurdo që është liruar, mirë po do është me pas trajtim të barabartë të gjithë qytetarët që janë këtu dhe që janë vendosur në karantinë. A mendoni që do duhej të krijohej një komision hetimor për gjithë këtë ngjarje, për gjithë këtë selektim siç ju po e quani të karantinuarve? Po, veç ka dalë një propozim nga Kuvendi i Kosovës dhe ka iniciativë që të krijohet një komision hetimor në kuadër të Parlamentit të Kosovës në mënyrë që të konfirmohet ato që kemi publiku, jo veç unë, po edhe të gjithë të tjerët, sepse dita ditës po dalin fakte të reja se si është menaxhu qëndrimi në qendrën e studentëve. Dhe është mirë që të ballafaqohet dhe gjithë përgjegjësit të paraqiten para drejtësisë dhe drejtësia ta kryejë detyrën e vet.
A ka vend zonja time për një dërheqje, le të themi dërheqje eventuale të ministrit në detyrë të shëndetësisë, atit punëve të brendshme, apo edhe përgjegjësve të tjerë pas rastit të fundit të ngjarjes tragjike të Gjilanit? Të gjithë këta ministra ju e keni që janë ministra në detyrë, janë ministra të shkarkuar. Dhe vetë fakti që 2 herë është shkel në vazhdimsi kushtetuta kur ju ka ndalu lëvizja qytetarëve, lëvizja lirë qytetarëve dhe gjykata kushtetuese e ka konfirmu këtë shkeli kushtetuese nuk munde me prit. Pas rastit së vdeshme të rrip që ka ndodhur dhe vrasja të rrip nga Gjilani, ministri i shkarkuar ordosht moralisht të japë dorëheqje. Mirë, po janë institucione gjyqësore dhe janë institucione prokuria që duhet merren me hekimin e këtyre rasteve dhe është e mirë iniciativa që është marrë nga deputetët e Republikës së Kosovës që të formohet një komision hetimor dhe të hetohet në detaje se çfarë ka ndodhur dhe si është menaxhuar situata. Ne është shokuese këto ditë kur dalin video se si në mënyrë klandestine janë larguar disa qytetarë ndërsa të tjerë që s'ka njoft kanë qëndruar për ditë të tëra në karantinë. Dhe ky selektim, problemi është se ky selektim në bazë cillave rregullave janë selektuar qytetarët se kush duhet të lirohet dhe kush duhet të qëndrojë në karantinë. A keni dëshmi me fakte nëse do të juftojmë nga prokuroria rreth këtij selektimi siç ju po e quani zonja time? Po ne kemi disa, i njohim edhe personalisht disa persona të cilët janë liruar dhe i njohim personalisht dhe i kemi ato dëshmi se ata nuk janë të smurë siç janë cilësuar nga Ministria e Shëndetësisë, po janë qytetarë të Kosovës, të cilat janë kthyer përmes ambasadave të Kosovës, janë kthyer në Kosovë dhe janë qytetarë të cilët janë shëndosh dhe mirë dhe punojnë në institucione kredibile të Kosovës. Zonja Kadriaj, ne të falenderojmë për këtë linjë të drejt për drejt dhe për gjitha informacionet. Çdo të mirë edhe për juve. Faleminderit. Partia Social-Demokrate me një aksion simbolik duke vendosur shirita në objektin e qeverisë se kanë shpallur objekt në karantinë. Zgjim Hyseni, nënkryetari i PSD-s, thanë se e kanë futur qeverinë në karantinë pas rastit tragjik që ndodhi të dielën në qendrën e studentëve. Përmes këtij aksioni simbolik, sot e kemi futur qeverinë në karantinë. Është karantina që i ka shkaktuar shumë dëme këtij vendi, andaj janë udhëheqësit e kësaj karantine që sot duhet karantinuar. Karantina ka shërby si mjet për përndjekje politike dhe si mënyrë për ta penguar punën e kuvendit. Karantina ka raportime tashmë që në karantinë nuk është vendos përmes kritereve, aty ka pas favorizime e diskriminime. Dhe me thonë, jemi këtu për të kërku përgjegjësi politike mbi rastin tragjik që ndodhi 2 ditë më herët. Në qendrën e studentëve, momentalisht në karantinë gjenden mbi 150 persona. Valdet Hashani, menaxheri i karantinës, ka bërë të ditur se sot janë testuar 45 persona, e nëse rezultojnë negativ, ata nesër lirohen. Momentalisht në karantinë gjenden 150 persona, të cilët sot janë testuar në fakt 45, që nëse rezultojnë negativ, ata nesër veç lirohen, dërsa në orët e mbrëmjes, dikun prej orës 16:15 presim edhe fluturimin nga shtetet skandinave, nga Suedia, ku pritet të arrijnë dikun 150 qytetarë të Kosovës. Varësisht nga gjendja atyre shëndetësore, ata do të triazhohen fillimisht në aeroportin e Prishtinës nga një ekip, e pastaj edhe këtu nga 2 ekipe mjekësore, ekipet e qendrës mjekësisë familjare edhe të Institutit Shëndetit Publik mbi shenjat e Covidit. Në këtë rast, edhe i kisha lutë edhe qytetarët e cilët vinë nga vendet e ndryshme që vinë në Kosovë, e di se shumica prej tyre janë të njoftuar mbi karantinimin. Të gjithë ata të cilët duhet të karantinohen, duhet të kenë parasysh se ky problem ose kjo fatkeqësi është globale, është pandemi e nivelit global. Nuk është që vetëm Kosova e ka. Duhet të merret, mos ta quaj me sportivitet, po të merret pak më gjerë. Në këtë rast na ndihmoni edhe neve të cilët angazhohemi dhe punojmë për më tepër se 1 muaj.
ekipe tëra të cilët kujdesen për ata që gjendet brenda. Nuk është qëllimi që të mbyllen ata brenda. Qëllimi është që të dyshuarit të izolohen në mënyrë që të mos zbartin, siç e quan edhe mjekësia epidemiologjike, bombën në mesin e qytetarëve, me që nuk dim. Në momentin kur testohen dhe dalin rezultoj negativ, sigurisht se ata mund të bashkangjiten dhe të bashkohen me familjen. Drejtori i shëndetësisë në komunën e Prishtinës, Bujar Gashi, u ka bërë thirrje qytetarëve për kujdes më të shtuar sepse sipas tij, COVID-19 mund të kthehet sërish pas një jave. Pas daljes së Prishtinës nga karantina, të hënën dhe të martën janë vërejtur numër i madh i qytetarëve të cilët kanë dalë rrugëve, shesheve e lokaleve të kryeqytetit. Ai u ka bërë thirrje qytetarëve që të zbatojnë masat. Qysh nga dje shifet një lëvizje shumë e madhe e veturave, edhe aja që ndoshta për mu kishme qenë shumë më shqetësueshë është lëvizja e qytetarëve në këmbë edhe në për dyqane ose në për objekte të tjera, ku shihet edhe një numër i qytetarëve që janë pa masa mbrojtëse. Gjithashtu e kam një frikë se është keq kuptuar hjekja e karantinës së kryeqytetit me masa tjera, sepse është larguar vetëm karantina, ndërsa masa tjera kanë mbetur në fuqi, ashtu siç kanë qenë të specifikuar nga niveli qendror, përveç rritjes së orarit të lëvizjes nga 90 minuta në 180 minuta, do me thonë në 2 pjesë të ndame të ditës. Do me thonë nuk ka ndaj mas tjetër e cila i liron të gjithë qytetarët që të dalin në çdo kohë. Mirë po shihet që ka një floks pak më të madh të qytetarëve dhe sidomos të veturave në kryeqytet edhe dje dhe sot. E për të parë se sa po zbatohen këto masat e vendosura nga Ministria e Shëndetësisë, në lidhje të drejt për drejt kemi gazetaren tonë Elmina Osmani, e cila gjendet në kryeqytet, realisht në një pjesë të kryeqytetit. Elmina, përshëndetje, nëse më dëgjon, a ka lëvizje të qytetarëve të Prishtinës, megjithëse po duket sigur ka mjaft? Po, Djelza, përshëndetje për juve në studio dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Ne jemi në tregun e Gjelbërt në Prishtinë, ku siç po e shihni si duket mbyllja e qytetarëve për 2 muaj, kanë ndikuar keq te qytetarët. Ata nuk po i përgjigjen ftesës së Ministrisë së Shëndetësisë dhe gjitha institucioneve tjera për të qëndruar në shtëpi. Ne kemi intervistuar edhe disa qytetarë dhe kemi biseduar me ta, sepse gjatë gjithë ditës kemi lëvizur në pjesë të ndryshme të qytetit, ku ka pas fluks të madh të qytetarëve. Sipas tyre, ata thonë se kanë kohën, do me thonë sipas numrit të letër njoftimit, dhe po e shfrytëzojnë kohën 2 herë në ditë për të dalë. Mirë po, megjithatë, të gjitha institucionet vazhdojnë të bëjnë thirrje që qytetarët të qëndrojnë në shtëpi dhe të vazhdojnë të zbatojnë masat. Ne kemi parë se fluks të madh gjithandej dhe lusim kamermanin Besart Ahmeti që të fokusoj pak se dhe këtu në treg gjatë gjithë ditës ka pas fluks të madh të qytetarëve. Ndërkohë, disa nga qytetarët janë ankuar se pse është mbyllur tregu i Gjelbërt për shkak se sipas tyre tregtarët po e shesin mallin e tyre në rrugë dhe kjo mund të ndikojë keq me që aty shitet edhe bylmeti, pemë, perimet dhe gjëra të tjera ushqimore, të cilat sipas tyre nuk është mirë të ekspozohen as ndaj pluhurit dhe gazit të makinave të cilat po ishin i besoj në pamje dhe Djelza, unë ju përshëndes duke ju lënë me pamje nga tregu i Gjelbërt në Prishtinë. Elmina, dhe ne të falenderojmë për gjitha këto informacione dhe për këto pamje shqetësuese, le të themi, të gjithë qytetarëve cilët kanë dalë, edhe pse është paralajmëruar që duhet kemi kujdes në këto kohë pandemie, sepse rreziku ende nuk ka kaluar. Do të flasim edhe për shëndetin e të burgosurve në Kosovë, sidomos në këtë periudhë të pandemisë që ka përfshirë jo vetëm Kosovën, por gjithë globin. Në burgjet e Kosovës gjenden një numër i madh të burgosurve për të folur rreth gjendjes së tyre shëndetësore. Do të lidhemi tani drejt për drejt me Milazim Xhocaj, drejtori i Departamentit për Shëndetësinë në Burgje. Përshëndetje, doktor, faleminderit për këtë linjë. Përshëndetje dhe juve, faleminderit për ftesën. Zoti Xhocaj, cilat janë sfidat me cilat jeni përballur gjatë kësaj periudhe kohe me COVID-19 dhe aktualisht ndoshta edhe në vazhdimsi po përballeni me sfida të ndryshme? Po dua fillimisht që them që Burgu nuk është një vend i izoluar, veçanërisht kur bëhet fjalë për pandemi dhe smundje ngjitse, dhe si rrjedhoi, domethënë gjitha smundjet të cilat gjenden në komunitet, gjenden edhe në burgje, dhe ato mund të përhapen më lehtë, veçanërisht në vende ku popullata është e grumbulluar dhe densiteti është më i madh. Prandaj burgjet në një mënyrë janë vend ideal për smundje ngjitse,
e veçanërisht për epidemi dhe pandemi të këtij lloji siç është kjo. Duke pas parasysh këtë, ne kemi ndërmarrë masat adekuate dhe që nga 27 janari kemi aplikuar masat kundër epidemike, me të cilat kemi filluar në 5 pika të më kryesore që ne kemi konsideruar që janë ato kanë qenë informimi me kohë i të gjithëve, të përfshirë dhe të burgosurit edhe stafin dhe mënyrën se si ata duhet ta menaxhojnë me mënyrën e parandalimit të pandemisë dhe trajtimit eventual të saj. Kemi ndërmarrë masat kundër epidemike që kanë qenë ato higjienike, mjetet mbrojtëse me maska, me dezinfektues dhe në rast nevoje kemi identifikuar edhe hapësirat në të cilat do të duhej të trajtoheshin personat të cilët nuk kanë nevojë për trajtim intensiv dhe po ashtu kemi identifikuar edhe hapësirat e karantinimit për të gjithë të burgosurit që vinë nga jashtë dhe për ata që eventualisht për arsyena të ndryshme dalin dhe kthehen prapë në funksion të asaj që të parandalojmë që mos të përhapet infeksioni edhe në rast se do të ketë dhe po ashtu kemi pas edhe një punë e cila është intensifikuar, gjithsesi intensifikimi i aktiviteteve për menaxhimin e stresit, gjithsesi të çështjeve që kanë të bëjnë me shëndetin mendor, duke aktivizuar në masë më të madhe edhe psikologët, por edhe psikiatrat në funksion të asaj që të burgosurit të mos kenë, domethënë, çështje të cilat i mundojnë këtë rast e çatojnë në këto momente janë të shumta, duke pas parasysh edhe mungesën e vizitave familjare, pastaj duke pas parasysh edhe mungesa të tjera të cilat shfaqen si rezultat i kësaj, dhe për këtë arsye kemi pas mjaft mirëkuptim nga të burgosurit që dua t'i falenderoj, dhe ky mirëkuptim na ka jep neve edhe më shumë kuraj dhe na ka obligu që të mos kemi vetëkënaqësi. Ajo që dua t'ju informoj juve është që ne nuk kemi pasur ende asnjë të burgosur të infektuar, edhe pse kemi pas. Nëse nuk keni pasur ndonjë të infektuar, a jeni në kontakt me ta, a dini gjendjen e tyre shëndetësore, cilat janë problemet e tyre eventuale cilat mund t'i kenë, jo vetëm sa i përket infektimit me COVID-19, po a kanë realisht ndonjë sëmundje përcjellëse, e cila mund të ndikonte në infektimin me COVID-19? Natyrisht para se të përgjigjem në pyetjen e juaj, dua të them që ne kemi pas disa staf të infektuar, kemi pas 500 oficerë në Mitrovicë dhe 1 infermier, dhe kemi ende dhe të cilët janë shëruar që të gjithë, dhe kemi ende në shërim në shtëpi 1 oficer në Dubrav dhe 1 oficer. Të ndërruar shikues, duket sikur kemi pak probleme teknike me këtë linjë të drejt për drejt me zotin Gjocaj. Sigurisht ne do të provojmë gjatë këtij edicioni të zgjeruar të lajmeve të lidhemi përsëri me zotin Gjocaj në mënyrë që të kuptojmë edhe atë se si po e kalojnë të burgosurit këtë pandemi me COVID-19 dhe se çfarë kushtesh realisht kanë dhe se janë të përgatitur që ta sfidojnë në një mënyrë ose tjetër këtë pandeminë me COVID-19. Duket sikur e kemi prapë në linjë të drejt për drejt zotin Gjocaj. Zoti Gjocaj, kërkojmë ndjetë sepse kishim probleme teknike, por gjithsesi tani jemi në transmetim të drejt për drejt dhe mund të vazhdoni me atë që ishit duke e thënë. Po, dua të them që kemi pas mirëkuptim nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, të cilët me prioritet i kanë shqyrtuar dhe i kanë përpunuar të gjitha rastet dhe na kanë mbështetur në këtë drejtim. Natyrisht që kemi pas dikun rreth 50 të burgosur të cilët janë mbi moshën 65 vjeçare. Po ashtu i kemi dikun rreth 23 të burgosur të cilët kanë smundje me diagnoza dhe prognoza terminale dhe për të cilat kemi bërë përpjekjet maksimale duke njoftuar edhe organet gjyqësore, po edhe organet tjera kompetente që të na mbështesin. A ka ndonjë trajtim specifik apo konkret ndaj këtyre personave të cilët kanë sëmundje të tjera shoqëruese? Po ne kemi 3 stacionare në kuadër të shërbimeve shëndetësore të burgjeve. Atë në Dubrav, stacionarin tek femrat dhe të mitrit dhe stacionarin tek personat me rrezikshmëri të lartë. Kështu që këto 3 stacionare funksionojnë me mjek 24 orë, kemi shërbim infermierie 24 orë në gjitha burgjet, kemi specialist 18 konsultantë të cilët i vizitojnë sipas nevoje dhe i trajtojnë këta të burgosur për smundje të tjera shoqëruese dhe natyrisht që ky sistem është i konsoliduar dhe funksionon 24 orë në të gjitha institucionet dhe në të gjitha spitalet regionale kemi dhoma të sigurta përfshirë CKUK-n në të cilën trajtohen rastet të cilat
kanë nevojë për trajtim të tillë. Për shembull, në këtë moment i kemi 3 persona në institucione publike të shtrirë që të cilët marrin trajtimet adekuate. Mirë po, ajo që dua të jap si mesazh edhe për familjarët, po edhe për të burgosurit. Trajtimi i tyre është human, është profesional i nivelit dhe pavarësisht pandemisë nuk ka ndikuar në trajtimin apo eventualisht trajtimin më të dobët ose lënën anash të burgosurit, por ata kanë pas prioritet në gjitha institucionet publike kur kanë pas nevojë. Po gjendja e stafit të burgut, zoti Gjosaj, si është gjendja e tyre shëndetësore, gjithmonë po flas për këtë? Ju thash më herët që 7 oficer janë infektuar dhe 1 infermier. Prandaj pyes, si është gjendja e tyre? A kanë rezultuar në vazhdimsi negativ me COVID-19 në testet e bëra më pas? 5 prej tyre janë shëruar plotësisht sipas rekomandimeve të OBSH-s, kanë dalë me 2 teste dhe disa prej tyre janë kthyer në punë sepse kanë kaluar edhe 14 ditë që janë shëruar, ndërsa 2 të tjerë janë në pritje të verifikimit të testit negativ për të u shëruar plotësisht. Mirë po ne kemi përpunuar edhe familjarët e tyre, kontaktet, gjitha këto në funksion të asaj që të parandalojmë çdo kontakt të mundshëm dhe çdo futje të virusit brenda në burg të cili kishte me shkaktuar një dëm të madh dhe për këtë arsye jemi përpjekur dhe kemi pas përkrahjet maksimalisht edhe nga instituti, si thash më herët, po edhe nga Ministria e Shëndetësisë përmes formave të ndryshme. Nëse mund të flasim pak, zoti Gjosaj, edhe për pjesën veriore të vendit, keni qasje në atë pjesë me staf mjekësor? Po natyrisht ne e menaxhojmë plotësisht qendrën e paraburgimit dhe njësinë shëndetësore që ne kemi atje është në funksion dhe është natyrisht funksionon si pjesë e departamentit shëndetësor të burgjeve, raportojnë rregullisht, paguhen nga ne, furnizohen nga ne, gjitha kompetencat që i ka një institucion shtetëror i vendit i ka edhe atje. Dhe gjithë stafi, prandaj një infermier nga institucion ka qenë infektuar, ai infermier është testuar në Prishtinë, është rekomanduar nga Prishtina, është trajtuar dhe ne e kemi jep lejen që ai të fillojë punën. Dhe gjithë stafi mjekësor është testuar në këtë institucion, për shkak se kemi pas 5 oficer dhe këtë infermier nga ky institucion. Dhe për këtë arsye kemi testuar dhe gjithë të burgosurit, madje kemi testuar një grup të burgosurish edhe për të dytën herë për të eliminuar çdo dyshim i mundshëm, për arsye se siç ju e dini atje në atë institucion ka të burgosur të nacionalitetet të ndryshme siç ka edhe staf. Zoti Gjosaj, ne të falenderojmë për kohën tuaj dhe për gjitha këto informacione që na i sollen nga burgu i Kosovës. Ju falenderoj shumë dhe dëshiroj edhe një herë të falenderoj të burgosurit për mirëkuptim, stafin shëndetësor dhe korrektues për angazhimin dhe bashkëpunimin që kanë pas, po edhe familjarët për durimin për këtë kohë që nuk kanë pasur mundësi të vizitojnë të dashurit e tyre në burgje. Faleminderit zoti Gjosaj, shëndet për ju dhe gjithë të burgosurit. Gjithashtu shëndet për juve, stafin e ju dhe popullatën e Kosovës. E mbrëm janë konfirmuar dhe 2 rastet të reja me COVID-19 në komunën e Mitrovicës. Kryetari Agim Bahtiri ka njoftuar se situata në komunën që po e drejton po menaxhohet mirë dhe se qytetarët po respektojnë masat e vëna nga institucionet gjegjëse. Ndjekim një pjesë të deklaratës së tij dhënë për Rtk-n. Ne jemi munduar maksimalisht duke i falenderuar gjithë qytetarët e Mitrovicës që kanë qenë vigjilentë në këto masa që i kemi marrë edhe ne si komunë, por edhe duke u bazuar në vendimet e nivelit qendror të shëndetësisë dhe bashkërisht me qytetarë ne kemi menaxhuar në mënyrë perfekte, por fatkeqësisht një i ri i cili ka qenë duke punuar në ITC është prekur nga ky virus dhe në bazë të ina ne kemi 13 raste të cilët janë familjarë e tjera, po dhe fejuja atina që është për momentin në Prishtinë, kurse këta të gjithë të tjerët janë vetë izoluar në shtëpitë e tyre, me shëndet janë maksimalisht mirë, nuk ka asnjë përkeqësim situatës tyre, po edhe nuk ka asnjë indikacion. Stafi mjekësor është nga dishmëri 24 orë me dhënë shërbime, pakën emergjente jo kemi dërguar medicinale, dhe jemi në mbikëqyrjen e tyre edhe policia e Kosovës, po edhe stafi mjekësor në shërbim të tyre, dhe ata për çdo rast që kanë
të edukacioneve të tjera mundet mu lajmëruar dhe sigurisht stafi është i gatshëm të intervenon. Në klinikën infektive momentalisht janë 13 pacient me hemodializë, ndërkohë që të gjitha ata që janë me hemodializë po e marrin shërbimin e nevojshëm. Kështu ka bërë të ditur drejtoresha klinikës së nefrologjisë Benera Hasan Gjekaj Gjuka në një intervistë dhënë Rtk-s. Për momentin në klinikën e infektives janë 5 raste dhe ata janë pacientat të cilët janë në program të rregullt të hemodializës, vinë nga qendra hemodializës e Spitalit Regional të Prizrenit. Ne kemi qenë të risi kësaj radhe është që dializa po kryhet në klinikën e infektive, se për ndryshe edhe më parë ka pas raste me smundje infektive që kanë pas nevojë për trajtim me hemodializë, pa ata janë bartë në klinikën tonë, po kësaj radhe duke ditë pandemin që po na priste, jemi organizuar ashtu që janë siguruar 2 aparate, janë në klinikën këtu në infektive, kështu që ekipi ynë vjen i dializon. Ekipet janë në përbërje prej 1 mjekut nefrolog, 2 infermiereve dhe 1 teknik i aparaturës. Mësimi në distancë nuk mundet ta zëvendësojë 100% atë në shkollë. Kështu ka thënë Ministrja e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë e Inovacionit Hikmete Bajrami. Sipas saj, në vlerësim do të futet edhe aktiviteti i fëmijëve gjatë mësimit në distancë. Procesi i mësimit në distancë ka filluar me datën 23 mars. Normalisht që nuk është një proces i cili 100% mundet me zavendësu mësimin në shkolla. Mirë po ka shku shumë mirë, me qenë se kemi një numër shumë të madh të kyqjes në mësimin në distancë të nxënësve, mësimdhënësve dhe prindërve. Statistikat që na vinë nga terreni janë mjaft inkurajuese, përveç se disa familje të cilët janë në numra shumë të vegjël ose në përqindje të vogla, të cilët në pamundësi të pajisjeve smart nuk po kanë mundësi ta ndjekun mësimin, të tjerët janë të gjithë duke ndjekur. Para 2 jave kemi përpilu një udhëzues për vlerësimin e nxënësve gjatë mësimit në distancë. Tani me të gjitha nivelet e arsimit në Kosovë e kanë këtë udhëzues në dorë dhe ky vlerësimi do të bëhet konformativ udhëzuesi. Këtë udhëzues e kanë hartu ekspertët më të mirë të arsimit në Kosovë dhe në regjion. Do thotë vlerësimi po bëhet konformativ udhëzimi. Po, sepse për pas mësimit i cili po zhvillohet, domethënë për klasën 1 deri në klasën e 9 përmes radio-televizionit të Kosovës dhe kanalit të zyrtar të Mashtit në YouTube, të gjitha klasat kanë kontaktet të tyre përmes grupeve të Viberit, WhatsAppit, emailave tjerë dhe po përcillen detyrat e shtëpisë. Në një farë forme, secili mësues, secili arsimtar e din për angazhimin e nxënësit të tij në bazë të detyrave. Janë dhënë udhëzime qysh në fillim të procesit se si të procedohet, domethënë me pranimin, dorëzimin e këtyre detyrave dhe vlerësimin e tyre. Mandej në udhëzues kemi përcaktuar edhe kritere të tjera, të cilat po merren parasysh gjatë vlerësimit. Deri më tani janë ekzekutuar afro 15.000 pagesa të masës prej 170 euro, derisa pjesa tjetër është duke u verifikuar. Kështu ka thënë zëvendës Ministri i Financave dhe Transfereve Agim Krasniqi, derisa ka bërë të ditur se Ministria ka filluar ekzekutimin e mjeteve nga pako emergjente për punëtorët e sektorit privat, atyre publik dhe skemave sociale. Ka fillu kryesisht më ekzekutu kjo masa 3A, që është për 170 euro për punëtorët, cilët i kanë përgatitur listat natyrisht ndërmarrjet, edhe janë ekzekutu deri sot dikun rreth 14.598 pagesa. Pjesa tjetër është në shikim, që duhet verifikohen listat, edhe unë besoj që bazë informatat që i kam nga departamenti thesarit, edhe me ptinisë, ata janë të kryet punën teknike, varësisht prej verifikimit listave, ajo pagesa duhet vazhdojnë. Tjetër që është ekzekutu deri tash, është ekzekutu kjo masa që ka të bëjë me 300 euro, janë ekzekutu për 21.518 punëtorë sektorit publik.
Të nderuar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të zgjeruar të lajmeve. Ishte bashkë për rreth një orë duke ju transmetuar gjitha më të reat e fundit nga pandemia COVID-19, aktualitetet politike e kështu me radhë. Do t'jemi bashkë edhe në edicionin e orës 17 deri atëherë qëndroni me ne.